Administratori firmës Alba Exotic Fruit Eduard Dauti, 51 vjeq, është arestuar nga policia e tiranës. A i shte shpalur në kërkim pasi kompania e ti trafikojnë nga vendet Amerikës Latine lënd narkotike kokain, e cila u kap në portin e dursit. Në kontenieret e kompanis në fjal, u gjetën gjashtë herë kokain në banane, Eduard Dauti u shpalë në kërkim pas i gjukata e posaq me shkallës së parë për korupcionin dhe krimin organizuar, i ka caktuar masën e siguris arest me burg për veprat penale, prodhimi dhe shqitja narkotikve kryer në bashkëpunim, grupi strukturuar kriminal dhe kryurja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Kompanijës Salba Exotic Fruit ju është gjetur kokain në kontenjere me banane për herë të fundit në 12. etorë, ku kapën 10 kg e 185 g lënd narkotike. Në dy kontenjere të ngarkuara me banane që kishin ardhur nga Ekuadori për logaritë të kësaj firme, u gjetën 10 kg e 185 g kokain e cila ishte fsheu në piesën fundore të kapakët e motorve frigoriferik, një skem e përdorur edhe më herët nga Alba Exotic Fruit.